Mirë, jemi e rikthyer sërish së bashku drejt për së drejti në hapsirën tonë informative të transmitimeve live pa humbur kohë orash 19:12, ju njoh me disa prej zhvillimeve më të rëndësishme. Pas përplasjes të një dite më parë në Komisionin e Medias me deputeten Flutra Açka dhe kaosit në seancën e SN-s, Gazbend Bardhi dhe Flamur Noka rrezikojnë përjashtimin me 2 muaj. Sot pritet vendimi sekretariatit të etikës. Një nga misteret që rrethon figurën krye investiguese të rrithe me limit Belind Këlliçi është se me çfarë të ardhurash jeton, teksa është i papun prej një viti. Shqiptarja.com zbulon faturat me milionat e pa justifikuar të paguara nga Këlliçi ndaj televizionit familjes Berisha për fushatën luksoze që bëri për krye bashkjak. Baruti i gjetur në duartë e të fortit të Niklës, Walter Bami, nuk përkon me ato të armës në atentatin ndaj Gentian Betjes, ku u plagosën dy djemtë e mitur të tij dhe u vra kunati. Gjykata e Tiranës nga qelia e dërgon Walter Bami në arrest shtëpie. Tre shtetas rumun u shpallën në kërkim nga policia e Tiranës për vjedhjen e 5 milion lekëve nga dy banka të nivelit të dytë përmes prodhimit të kartave të klonuara bankare, kartave të vjedhura dhe duke dëmtuar ATM-t, po hetohet për të tjerë të implikuar. Moti i keq ka pezulluar lëndrimet në portin e Vlorës. Anijet e transportit ndërkombëtar detar për pasagjerët nuk do të operojnë sipas destinacioneve deri në përmirësimin e kushteve të motit. Të ndaluar janë dhe anijet e vogla dhe ato të peshkimit. Një propozim nga opozita greke Syriza është bërë gjatë një takimi me komunitetin shqiptar në Greqi. Sipas kreut të Syrizës, Shqipja të bëhet gjuhë e dytë në shkollat greke, ashtu sikurse gjuha greke në shkollat shqiptar. Përballja Napoli-Fiorentina do t'i japë jetë sonte formatit të ri të Superkupës së Italisë që do të zhvillohet në Arabinë Saudite. Kupa e Spanjës do të rikthehet edhe një herë derbin Atletico Madrid-Real Madrid. Sonte në fushë do të zbresë edhe Barcelona.